Pas dështimin për dy herë me radhë të ekzekutimit të vendimit të gjykatës për t'ia kthyer ish-pronarëve godinën ku aktualisht ndodhen zyrat e Partisë Socialdemokrate, dosjen e ka marrë përmbarimi shtetëror. Grupi i përmbaruesve dhe vetkreu këtij shërbimi në Ministrinë e Drejtësisë Albert Pilo u paraqitën për të ekzekutuar vendimin e formës së prerë, por mungesa e përfaqësuesve të pushtetit lokal e bëri të pamundur përfundimin e procedurave. Hasim vështirësi në pritje të pushtetit lokal të vendor pa prezencën e të cilit ne nuk mund të vazhdojmë tej ekzekutimin. Dhe tani na vjen një përgjigje se nuk mund të marrim pjesë në ekzekutimin e sotëm për shkak të angazhimit të përfaqësuesit në një ekzekutim tjetër. Sipas përmbaruesit, vendimi pritet të ekzekutohet më 30 nëntor. Në lidhje me ekzekutimin e vendimeve të gjykatave ka reaguar dhe ministri i Drejtësisë Ylli Manjani, i cili bëri thirrje institucioneve lokale apo qendrore të mbështesin shërbimin përmbarimor. Me anë të një statusi në Facebook, Manjani thotë se zbatimi i vendimeve të formës së prerë është po aq i rëndësishëm sa marrja e vendimeve, pavarësisht se na pëlqen apo jo. Sipas tij, ligji i shtetit në dallim nga ligjet e natyrës zbatohen për të gjithë njësoj. Nëse i forti imponohet duke ignoruar vendimet e gjykatës, atëherë jemi tek ligjet e natyrës, ku peshku i madh ha të voglin, përfundon Manjani.